Muzeu i Ulqinit është duke përgatitur projektin që mbështetet nga Ministria për Informimin e Shoqërisë dhe Telekomunikacionit të Malit të Zi, i cili konsiston në digitalizimin e muzeut dhe për realizor në bashkëpunim me televizionin të uta. Gjëja më interesante e këti projekti, ërse më në fund muzeu do të ketë autoguiden e ti në tre gju që janë, Shqip, Gjuhën Malazese dhe Anglisht. Kjo vje në kuadrë të afrimit të sa më shumë turistëve pranë muzeut që të njëhen me trashëgëmin kulturore të këti muzeu. Arkeologu Muzeu të Ulqinit. Anton Lullgjura ju shpre se kjo do të ndikoj në përmjërstimin e shërbimit të muzeut në të ardhmen, pas nga 300 objekte të shfaqura për publikun, 150 për tyre do të digitalizohen, si dhe të dënat e librave dhe foto do të kalojnë në formë digitale. Po, digitalizimi është një një njëtë, dhe më tha një një risi që është silë në dokumentimin e e muzeve, dhe më të e fundit, për para ka qena e mnyra me, me shkrim në për libra, tash digitalizimi është një formë re që është fut në të gjithë muzeet dhe institucionit, dhe kjo është një, një gja e mirë që, që po bëhet për muzeon tonë, sepse në këtë njërë, këto të lana të cilat kanë qenë të shenume në për libra, tash ashtë kalohen në kompjuter, dhe foto që i kanë qenë bërë me mënyrë në mënyrë manuale në letër, edhe ato do të thonë ato kartone tash kalojnë në mënyrën digjitale, do të thonë bën foto digjitale dhe kalojnë kalohen në kompjuter gjitha. Do të thonë krejt mënyra në e e vjetër kalohet në kompjuter. Autoguida e, është para pa në tre gjuhë, do të thonë gjuha e malazeze dhe më thënë gjuha zyrtare malazese, gjuha shqipe, gjuha dhe më thënë lokale, e e popullit edhe gjuha angleze për turistet. Kë, këtë projekt në bështetet prej Ministrisë Informimit edhe në këtë projekt janë të, të kyquna edhe komuna ullqinit, bashkë me komuna ullqinit dhe më thonë mrenda jena të kyquna edhe nasi muzej direkt edhe televizionit të, të utës me një sektor të vetin, si është fotografimi dhe inqizimi i zanit. E, mas shumë të të vizitohet prej turistëve të huaj, prej turistëve rusë, polakë dhe gjermanë. Këta kanë duke që këta kanë një farë interesimit ma të e për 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 të kalumën tonë, kurse prej turistëve Balkanas është shumë pak e vizitushme. Pa mbarësisht rritjes së nivelit të, të shërbimit dhe informimit të muzeu, tarifat e biletave do tjenë të njëjta për turistët, ndërsa për vendasit nuk do të ketë asë një pages, kështu që kushka dëshirë pa kosto mund të shkoj dhe të shonë në që do të ofroj muzeu i urqinit.